إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فالدريم يتقن الله ذو الجلال إتل نقب pjestar të dinit islam. Salavatet dhe selamet janë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tina, mbi shokët e tina dhe mbi gjitha ta të cilet kanë thonë la ilaha illallah Muhammed Rasulullah. Vëllezër të dashur, sot kena me bon muhabet për burrat e mirë që shibojnë veprat e mira shumë. E një pi veprave të mira ashtë me lexue qitape. E janë do qitape shka kanë nevoj për me u spjegu. E i thojnë atinve ummahatul kutub. Qitape shka janë nanat e librave. E zakonisht ato qitape i njofin dietartë. Edhe e lexon atë qitapin edhe spjegon masanej. Atë qitapin se shka ka dash me thonë ai dietari shka i ka shkruaj atë qitapë. Edhe një hoqë, në arabi, pi bjen atina shpesh her me odhëtu. E atë nxonësat e vetë, po kanë qefë që kur të thonë ki hoqëa, da një kush më konë në kërë me atë hoqën, 3-4 veta ati në kërë, e da njoni pe atin në nxonësave me lexu qitapin, e ki hoqëa me spjegue. Edhe mirë, po të thonë, 5-6 sahata për tonë, edhe talepet kanë hip ati në kërë, për lexojnë qitapin, a i pja spjegon atë qitapin. Edhe për shkojnë të rëtaj veni, ku do të me shkue, me moj dani mbledhja, dani konferencia, dani dersja. Edhe, masi për shkojnë të rëtaj veni atje, shka i keni punë, po mirë, vëlla, që e kena orë me talebet, njoni për të në për lexojnë qitap, unë ja kom spjegu ato librin. E tash, kur për dojnë më këthije të masë, Pejgamberi al-Islam ka thonë, e sefer kita atu min al-adhab. Udhtimi, vet udhtimi, ashtë pjesë e azapit. Të thotë në këtë dënjohë, desh mu bon azap, dush me dalë me udhtu edhe masenina, ja të shpot guma, ja të nalin në carin, ja me të papare, ja e hupudhen, ja bonda një defekti, që ai defekti shka të bonda, ashtë pjesë e azapit tanë. E këto në këthimit, son për lexojnë atë qitapin, pse se për kanë probleme me kjerën e tenve. E kur mërin vena i hoxha, thot, shire bedja, të këthije, su një avlexova unë atë qitapin, shka u desh me lexue, po për avlonë një porosi. Ajo porosia shka është, thot, kullema hufjet e taa, zadet bereke. Sa herë shka ta më shef, punën e mirë shka tje punon, Allahu i e bereqet. E unë në atë tubimin shka kesh, i thash atin me shokve të mi, që i ku marrë të kënera me talebe, e kena lizu një shqitap, e me sopë më kanë morë mësynshë edhe, u ka hupa i bereqeti shka e patëm të arë të kënena. Pse, nëse ju kujtohet, plesht e kanë lanë një laf, shumë e rëndësi. Mos ta din dora e shmajt, shka në të dhonë dora e gjatë. Edhe e keni po për shumë disa, kur japin sa da ka, e shtin dorën e shmajt në gjep, edhe me dorën e gjatë japin sa da ka. Pse, musta shef, dora e shmajt. Pa edhe dora e shmajt, edhe dora e djatë e kanë njanën mene. A e menja të dive ju e pëkon monda, kontrola. A ma qka, më konë që e pun e mësheft. Mës me di, do thot edhe dora e shmajt. E na shka bojna, nëse qomi da njerë mu falë natën, ditën kërë qomi, qështë ki ka përci, a, pramë jam knaqë, këm bërë abdese, i këm falën, 12 reqate, i këm kënue komplet, surën Bekare, surën Ali Imran, po zotit am shefi këtë punë mirë, pëse ti pe ban apla, pe që ta si qare, lejët më shef që ashtë, qështë ki bon për hirë të Allahot e inshallah Allahot të pranon. A i keni po për i punëve, mas shumë t'i shka pranohet, ashtë Ramazani. Pse? Sa punë e më sheftë.
kur ku i nas munësh mi dokazit, a e të mojt Ramazan apo jo? Ajo fora shka e përdor mina me fmit, kër janë dvogli. A e të mojt Ramazan po, hajde si te gungun ta shod. A e ashtë veç, hajgare me bo me fmit, hajde në edhe mi a bo disponimin pak matë madhe, fmive dhe me ke, që e të pas ka tho guhan, kër kështë të mojt Ramazan. Ama a ju ka tho guhan, që ju ka tho anë të mojt, asë të mojt, e din veç rapel alemin, kër kështë që. E për atë arsyje, Ramazani, si Ramazan, shpërblehet shumë. Pse? Se është me stej edhe me Zotit. A pun qera, do pun janë shka mujna mi mshef, a do pun janë shka smujna mi mshef. Për atë arsyje, një dietar islam, e ka pasim Ibni Ujejne, a i Rahmetullah Alejn, në qitapin e vetë, shka thotë, thotë janë dy qitape, shka i shkrujnë veprat. Një qitap është për pun të mshef të shka i kiti, një qitap është për pun të asiqare. E sot këna orë në gjumon, kjo është një punë asiqare, i shef gjematin ketë, të shofin që ka orë me falë në gjumon, a pëtën. Edhe kjo shpërblimi madhë, ama kur shkojsh të shpia edhe ti donë me mora abdese më falë, nuk qef kërkush, ose donë ti me ledzu Kur'an, nuk qef kërkush, ose donë ti me bon një sadaka, nuk qef kërkush, ose donë ti me bon një vejë për të mirë, për Allah, nuk qef kërkush. E kjo ka halo ma shumë bereqet. Halo ma shumë bereqet, pse? Se pëpise e ke bo mshefta zi. Edhe hinë taj qitapi, shka është i punët mshefta. Ama kur zbulohet, del taj qitapi i punëve tapta. Inshallah, Allahu Dhul Gjilal, na banë pre atinë shka bojna punë të mira edhe të mshefta. Për këtë arsyje, që këtë djetar apet, ka thonë taj qitapi vetë, ka thonë munohu, mundohu. Mi mshef punë të tuat mira, si kur shka mundohesh mi mshef punë të tuat këqijat. A e banë da një gabim na, normal që bojnë a gabimi, plot. Edhe mundohemi mi mshef ato gabimet, mësë me na i pahalgit. Po edhe punën e mirë kër e banë, mundohemi mshef, mësë me ta pa da një kush, pse për me pas bereqet ma shumë, ose mësë me të morë mësynsh da një kush. Se shpesh herë dhe të morë mësynsh për veprat e mira, për punët e mira, shka i banë. E po kalëzon këtë djetarë, njësoj apet, një tregim tjetër, thot e po të bojë një program, ha? Sa të burat e mdoj, shka janë, kanë program, ato nuk jetojnë badjava, po jetojnë me program. Shka me lezun sa ba, ku me shku në drek, shka me bojë një këndi, shka me bojë një atësi, edhe po në vetë, ta njani, tha, qysh ka përcent, po vëllaj, ta, unë e ka përcent, e kam qëtë programin, e në basë që të dina programit, në sa ba e lezoj që tanë, në kësham që tanë. Pise i këmë kalëzu, tha ati i dostit, dostaj, në dvetin, apë mërvesh. Ja nisi, tha, mu më randu, puna. A i këni po këtë një herë, për shemull, e falë namazin me shumë qef. A ma këtë një herë, t'hip da një mërzia ma dhe shumë. E për këtë, pse t'hip ajo mërzia, ti i njëti i, për t'ka mërë mësysh da një kush. Pse se i ki kalëzu da një kujna, se ti e falë namazin, edhe a i masenej i metin sytë e ti. Edhe masenit t'ju e të randohet që ajo punë, të cilën e ke bojë shumë me kalaj. Për këtë arsyje, punë të mira, shka i banë njeri, nuk ka nevoj me a kalzu da një kujna. Pse se bëla është Allahi shka i shef, edhe shpërblimin e kita Allahi, i cili shpërblen t'ju e pak u fynë hiqë. E për këtë qështje, imam muslimi në përmledhin e tina e përmendë. Një herë, një djetarë e ka pasemin Husein ibn Abdurrahman, disa logaritin për tabiinve. Edhe që ki Husein ibn Abdurrahmani, a kanë që e ka falë namazin natën, namaz natë, seherë ka falë. Edhe ka shku e menet, muhabet, të kush të Sejid ibn Gjubejri, ki Sejid ibn Gjubejri, a kanë hala maj forë që ki sahabi a kanë. Ka thonë, hej, pra ma mëse patve që ka ra një ylli, a i keni po ka dhe njëherë, binë shkepën do yllëzi. Ha? Edhe ki Abdurrahman për thotë, po be, unë i kumë po, pra me kumë po, tu shkepë qaj ylli shka për folti. Ama si jam konë të falë namaz. E që kjo fjale, si jam konë të falë namaz, e ka një qëfar manaje. Shka e ka manajen? E kam shef namazin e vetë natës. Ska dasht me ditë halki që a kanën në qatë kohë duke falë namazin, kër e ka pa që ja të shkepën ylli.
Edhe ka shumë prej dietarëve islam, histori islame, shka kanë punuar rifat për shembull me tregti, a kanë dietar i madh, ama në dyqan atje ka pas Kur'anin. Sigurisht në shket fletën shka e kanë. Edhe kur ka ardhur dikush, trakja ka qit Kur'anit një peshkir, për shkak që mos ta shohin që ato lexu. Kur ka shkuar rifi e ka hek peshkirin, ka lexu. Do thot, edhe Kur'anin e ka lexuar që mos me vreten njerëzit që ato lexuar që mos me thonë që filani vallaj ban hat me të dyqani vet, ha? E, që kjo është çka kulmi ai piedestali i madh i veprave të mira të cilat na i punojnë. A unë po shoh që ka plot njerëz të cilët janë këtu në mesin e ju, çka punojnë vepra të mira shumë. Inshallah Allahu dhul xhilali i shpërblen. Për ato punë që i bojnë, po me konë që kur t'i bojnë që do vejtë, pra edhe im shefin, për hirë të Allahu dhul Gjilal, e kanë bereqetin, halo, matë madhin, shkallu Allahu dhul Gjilal, i shtonë ata të cilët bojnë veprat mira. E më zbomi, sukur ato njerëzit të cilët banë veprat mira, e masënena munohët që atë veprën e mirë, mi anëzirë dikujna për hune, e po, unë të kumë një mu, unë të kumë që, unë të kumë bo, unë të kumë maru, atër e shka, la të bëtilu sadakatikum, bilmenni wal edhe, që është të pëthët Allah dhe gjilat, mos i prishni sadakati ju eja duke i përmen. Se si ta përmen sadakajen, ajo prishet mo. Dhe thëtë, veç të ka shku mali bosh, a ka me të pase vape. E inshallah Allah dhe gjilat, ne e bereqet, ne për shtëpite tona, ne e bereqet në për punët tona, ne e bereqet në pasonien ton, ne e bereqet në familje ton. Inshallah Allahu dhul Jilal shka është mas mirti me ndonë për neve. E kulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum wa akhiru dawana en ilhamdulillahi rabbil alemin. Elhamdulillahi rabbil alemin wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi ajmein. Vlezen, këto dit po shoh plot për i vlaznive të cilët përnejnë pak si mazum. Për në shka përnejnë mazum, për shka situatës shka po zhvillohet në Gaza. Po pse përnejnë mazum për atërësye se lajmet pingojnë veç për qafirave. Nuk pingojnë dhe thot për muslimanve. Ajë normal, qafiri ka dzonë që sa veta i vrajtën, sa fëmi kanë dekën, sa shpia janë qemën, me një fjallë tjetër për ka dzojnë dhe thëtë ushtrien e jahudive dhe meke që qka që forë cka, ajo kur të ju shlohet dhe një venit, e banë rafë shketë për toke. A mas po ka dzojnë se sa janë të dekë prej ushtrijës jahudive. Dhe thëtë po ka dzojnë, për që më sot vëtëqin 5 ushtarë. E po qysh mundët me dekën 5 ushtarë, a i shkatronë dhe të tenka brena ditës. Edhe i banë shumë disa aksione tjera të cilat për i kalzon me video për i kalzon apëton aksione duke i bon. Për këtë arsye pra duhet me dit një sen, që për një me palestinezët janë të hupën njerëzi, ama Izraeli atë të hupën pasoni edhe atë të hupën komandanta me qina majora, me qina generala, me njerëzi të mëdoj shumë. E inshallah Allahu dhul Gjilal i shkatron, për këtë shkatrim që ka e nduke bona për dënjo, shka mokej, dënjoja, edhe ato qafirat e kanë kuptu si janë të bon zëllum. E gjdo gjon këputët pishollit, veç zëllumi, monë men, veç zëllumi këputët pishrashit. E ato janë të bon zëllum, janë të trash, halo zëllumin, të këtërë sa një ditë ju këputët ati zëllumi i tënve, e muslimant i shala të fitojnë të drejtat e veta. Për këtë arsye pra mos u mërzitni, për atë arsye se muslimant janë duke fitu edhe janë duke hecë për para, inshallah Allahu dhul Gjilal ju ndihmon për me kry këtë luft, qashtu që që ka hije edhe qashtu që që ka me të mira. E kulu ha, kauli ha dhe vëstakfirullahi li vë lëkum, Allahume salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema salajta ala Ibrahime fil alemine, indi ka hamidun mëgjid, Allahume barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahime fil alemine, indek hamidun mëgjid.
ربنا ظلمنا أنفسنا فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.